And now, we get back to Blindy and the crew on The Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people. Mirëmëngjesi, siç ju tham pak më parë, miq dashur, sot do të flasim për makinat, por do flasim gjatë, por jo vetëm për siç kemi folur gjithmonë nga pika A në pikën B një makinë të çon, por edhe se si mund të përdoret makina për një formë të asetit ekonomik dhe financiar. Për këtë arsye kemi këtu në studio zotin Akan Ajdini, i cili është drejtori ekzekutiv për Jute Credit Albania. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Është kënaqësi që të kemi këtu në studio, po un kam dëgjuar vazhdimisht që të përmendet Jute Credit, po do doja që për dëgjuesit tan, për ata që ndoshta nuk e din, të bëjmë një përkufizim se çfarë është që ju bëni dhe ofroni. Atëherë, Jute Credit ka tashmë mbi 3 vjet që ekziston tregun shqiptar, duke ofruar kredin konsumatore më të shpejtë. Pra ne sot japim për 10 minuta kredin dhe kredin konsumatore njëkohësisht më komode nga pikpamja e klientit. Pra vetëm një ID, klienti vjen në degët tona dhe për 10 minuta, siç thash, mbaron punë. 10 minuta, një kredi për 10 minuta, se tani unë kur dëgjoj për konceptin e kredit, një sekond. Do të thotë gjithë. E para kur na u desh një kredi për të blerë një apartament, u morë më shumë bashkëshortja ime, sepse unë e kam shumë si fobi këtë pjesën. Ti më thua mua që kjo mund të bëhet për 10 minuta, për 10 minuta zakonisht merret një suflaqe. Dhe jo gjithmonë. Dhe jo gjithmonë. Po prandaj po them. Ma shpjego pak si funksionon. Atë, në fillim ja vjen sqarim që bëhet fjalë për kredi të vogla, pra jo për kreditin e shtëpisë siç e thonë. Qartë, e kuptoj. Bëhet fjalë për një kredi me një vlerë maksimale 100 mijë lekë të reja kur je klient për të parë, e cila shkon deri në 200 mijë lekë të reja më pas kur klienti blen një produkt në partner tan ose merr kredin degët tona. Po mirë, po ka shumë njerëz që kanë nevojë për kreditë. Eksaktësisht në shumë anë që ju flisni, domethënë 100 mijë lekë të reja apo 200 mijë lekë të reja. Edhe më të vogla. Po patjetër, pse jo? Nëse merr kredi 50 mijë lekë të reja, 40, 60, 70, sepse është ky koncept. Njerëzit e kanë me siklet me bezdit të torkasin më për të marr borx, ke një mik, ke një familjar ose tjerë. Dhe banka e trajton këtë kredi siç do trajton ty me këtë kredi të shtëpisë. Ai bien çik gjatë. Është janë format për të mbushur duhet shumë vërtetime, dokumenta, letra. Në konceptin e Jute Credit, kjo kredi është demokratizuar, kuptimi që është bërë masive dhe është bërë e thjeshtë për klientin, pra vetëm me një ID, më komodo se një ID nuk ka, pse të gjithë kanë. Sigurisht. Dhe për 10 minuta merr përgjigjen, paratë e merr tek posta. E ke shumë pranë, pra posta ka një rrjet për 500 degësh dhe kudo, po të jetosh 10 minuta, gjend. E kuptoj, pra ju jeni praktikisht kudo, në qofse dohet që të... Po. E kuptoj, po ndërsa flasim tani për këtë produkt të ri që është për njerëzit që duan të blenë një makinë. Ky është një produkt shumë interesant, sepse duke nisur nga koncepti që sapo fola, pra kredia shpejt dhe komode për klientin, Jute Credit mendoj duke nisur nga kërkesat e klientëve, që po të lë makinën garanti, sa kredi marr, po makinë, a mund të blej. Duke nisur nga këto kërkesa, ne kemi lançuar një produkt të ri në treg për makinat e përdorura që i adresohet njerëzve në dy mënyra. Në qoftë se dikush ka një makinë dhe do një shumë kredi të caktuar, atëherë ai mund ta lërë garanci këtë makinë dhe merr kredi 80% të vlerës. Pra un kam një makinë, leta do të makinë. Tënden, më duhen ca para. Të duhen ca para. Dhe kjo makina ime po themi se kushton 5 milion lekë vjetra. 5 milion lekë vjetra, dakor. 4 milion lekë vetë si maksimum, ti i merë, në qofë se e lë makinë në garanci, për gjusë o more e merë përgjigje, merë dhe lekët. Dhe më ndalë qëtë nëjme 4 milion lekë në vënd. Po. Okay. Dhe unë kam gjithë... Ke një aset. Po, e kuptova, po edhe unë kam gjithë dispozicionin që ta kthej këtë, por më duhet tani, më duhet shpejt dhe makina më shërben si garancia që unë t'i marë këtë parat me njerë. Pra, ne dhejmë sot e mësuar që vetëm shpia është aset. Pra, lë shpin garanci, kolateral, merë kredit. Okay, ka qenë. E vërtet. Makina është një aset, që është gojë i vlefshëm atje. Thjesht janë shumë më të vogla sesa në rastet e apartamenteve, po funksionon njësoj. Po, pra në rast të makinave ne financojmë deri në 700 mijë lekë të reja. Mund të jetë 200 mijë lekë, mund të jetë 100, mund të jetë 300. E kuptoj. Por kurse produkti i dytë është rasti kur individi do të blejë një makinë. Dhe le ta pranojmë këtu që është një ëndër e shumë njerëzve, e të rejave. Studentëve për shembull që dalin për mbarëm punë nuk kanë akoma makinë, gjithë duan të kenë një makinë. Po. Është domethënë makina e parë është një nga ëndrat. Gjithë ata që kanë rënë në dashuri dhe s'kan një makinë, dinë se për çfarë flasim, po. S'kosh në plazh tani, është një plazh, është plazh po. Mund posta marrësh të makinë të parë kur je 20 vjeç, mund ta marrësh edhe 30, prapë ngjarje shumë rëndësishme. Sigurisht. Jam në kohë. Ndoshta pak më rëndësishme akoma. Se i ke pritur më shumë. E ke pritur më shumë. Dhe ne e ofrojmë këtë për publikun, në mas të gjerë, me një koncept po është
të njëjtë që kemi ofruar kredin ju të kredit. Pra, shumë shpejt, për gjysëm morën bërën punë dhe shumë letë. Vetëm me ID dhe lejen qarkullimit në rastë e makines, vjen tek degët tona dhe aplikon. Pra, unë kam një makinë, jeri dojnë që ta blej. Unë se kam një. Jeri dojnë që të marrë një makinë, dakor, bjem dakor për një shpim bashkë, po themi jeri pak më shumë se sa kemi folur. Makinë e përdor, pa nuk ka se për luksë dhe për makinët e. Dhe është zakësirë shu, jeri do për në mënyrë praktike të shkoj për... Se fillë e vera, fillë e kashit. Pikërish. Po, e vërtet. Pra duhet leja qarkullimin dhe kësaj autoveture që do të qitet dhe idea e personit që do të marri borxhin, po themi kredin. Pra financohet një transakcion që zbjerë mes dy individëve, ku njëri shet makinën e blen, ne financojmë blerjen. Edhe sa zgjat në kohë. Domethënë në procedurë e kësaj. Edhe kjo është gjysmëmore. Edhe kjo është përgjysmëmore. Aplikimin un ku mund ta bëj në këtë rast? Atëherë, Jute Credit operon në 6 degë. Dega kryesore është tek Ambasadë e Vatikanit, rrugë Durrësit në Tiranë. Kemi degë tek Unaz dhe Re, kemi degë në Kamës, Elbasan, Fier, Durrës. Por shumë shpejt edhe në çdo sportel të postës shqiptare do mund të aplikohet. Pra mund të shkojmë për shkakun nëse shkonim tek rruga e Durrësit, tek Ambasada e Vatikanit, fillimi i rrugës Durrësit atje. Do të aplikonim për këtë kredin, do të sillnim, po themi, lejen e qarkullimit të kësaj autoveture, e jeri do të vinte me ID-n dhe do dilte që andej me shumën që duhet më japi mua. Ti marrun këto parat? Ose i marrun këto parat? Edhe më thjesht, edhe online mund të aplikohet. Pra, në website në website-in ton, jutecredit.al, mund të hyjë, futen dhënat, aplikohet, ona vjen në kohë reale dhe ne kontaktojmë direkt edhe iniciojmë procesin. Pra, ata që dëgjojnë jute, pra shkruhet IUTE. Janë dy zanore bashk, Jute Credit. Kjo është një kompani estoneze. Shumë pak njerëz e njohin Estonin, në fakt, edhe unë së fundmi ka pasur rastin ta njoh. Estonia është vend shumë i orientuar drejt IT-s. Pra, është një vend ku shumë teknologji, po. Është një vend ku sot votohet elektronikisht, ajo që duam ne këtu të bëjmë. Andrej. Është një vend, për shembull, dy njerëz që kanë shpjeguar programin e Skype-it në estonez. Po. Është një vend goxha avancon këtë tim. Pagesat elektronike janë të gjithku ndodhura. Ky koncept është aplikuar edhe këtu në produktet tona që klientët marrin punë shpejt, marrin punë online, për ai sa. Unë duhet bënim vetëm një dallim që mund të mbetet pakës i paqartë. Ku ndryshon kjo që ofron Jute Credit, pra kjo po e quaj kredi e shpejt me atë që quhet car leasing, është koncepti car leasing që e dëgjojmë vazhdimisht. Që ofrojmë banka tipikisht. Ndryshimi kryesor është se e para aplikohet për makinat e reja. Pra bankat tipikisht i drejtojnë klientët për të financuar makinat e reja. Janë shumë gjithmonë mbi 15,000 euro. 15,000 euro vlera të mëdha. E dyta është që në rastin e car leasing, leja e qarkullimit kalon në emër të bankës. Pra bankina i takon bankës. Makina i takon bankës. Këtu makina i takon klientit. Në qartë. Ne bllokojmë të regjistrimin e barve siguruese, por makina i takon klientit. Dhe është i lirë kuptohet shkoj kudo pas një autorizim, deklarata, vërtetim, dhe është një produkt që tash bankat nuk e ofrojnë sepse fokusohen te makinat e reja, kurse kanë interesin për të dhënë shumë më të mëdha në kredi. Kurse Jute Credit e ka interesin të ofrojë shumë të vogla, të shpejta, të vogla sa më thjeshta për klientët. Si për kredin konsumatorë, pra, të duan po themi 50,000 lekë reja sepse të do bësh një fundjavë gjatë. Në qartë. Mund të rregullosh banjin, mund të blesh mobilje të reja, ku do të shkosh. Zgjidh shpejt. Zgjidh shumë shpejt dhe shumë kollaj. Kjo është fantastike. Duket si ëndër, ëh. E bën realitet tani, po. Ne kemi sot mbi 25,000 klientë. Mhm. 25,000 klientë aktiv. Dhe rreth 47,000 klientë që kanë kaluar një herë në Jute Credit, plus bashkë me ata që janë aktiv. Domethënë, jemi goxhat njohur, domethënë, njerëzit e kanë provuar tashmë përfitimet e kredisë që ofron Jute Credit. Megjithatë, kjo për makinat është një produkt që po vjen në liri dhe është rrisin në treg. Dhe që do të ndihmojnë shumë prej këtyre njerëzve që të kenë atë makinën për plazh dhe për punë pse jo? Ne po përsëdorim shpar që në Shqipëri hyn afërsisht 50,000 makina në vit. Çdo vit, po. Çdo vit të përdorura. Përdora. Pra nga individ emigrant që vin bashkë me makinën. Dhe në Shqipëri afërsisht ka një autopark, nëse mund ta quajmë kështu, rreth 450,000 makina. Pra, që nga kjo mund të shikohet që individet e kanë qejf makinën, duan të blejnë makina. Është nevojshme, është patjetër. Mjet pune, po dhe qejf. Patjetër. Dhe kjo për të bërë e mundur që ta ketë kushdo, duhet ketë pak mbështetje financiare. Po kreditimi ekonomik, le të themi edhe një pikturë pak më makro pastaj, se kreditimi i kësaj bën që të xhirojnë, si thua, rrotat e ekonomisë
sepse ka shitje, ajo makinë vjet në punë, ajo krijon pastaj ku bën një xhiro tjetër, patjetër. Dhe ne dimë që kur fier, po themi kështu. Ai direktori pastaj bën një byrek më të madh. Kështu më radhë, kështu më radhë. Dhe më shumë drut. Po kështu funksionon ekonomia e konsumit, është çfarë bën, është lubrifikanti i gjithë kësaj. Unë dua të falenderoj shumë për informacionin ton. Kishim të ftuar zonja zotrinë, zotin Akana Idini, i cili është drejtori përgjithshëm i Jute Credit Albania, online e gjeni tek jutecredit.al. Okay, edhe aty mund të mësoni më shumë pra për këtë mundësi që ju të merrni një kredit të shpejtë në 10 minuta, gjysmore në maksimum për ato që janë pak më të mëdha, por është gjitha brenda kuadrit të 30 minutave dhe ju pastaj shkoni dhe mbaroni punën tuaja. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kthehemi pas pak kryenë mëngjesit tani në shtora, pothuajse 7:45 minuta, ju jeni me Club FM dhe Clan Plus.